Vesa Smolica ka zhvilluar së fundmi një bisedë virtuale me ndjekësit e saj, të cilët e kanë pyetur e komentuar lidhur me shumë projekte të reja, jetën personale, Big Brother e gjithashtu një pyetje për motrën e saj. A ke motër ishte pyetja e një prej ndjekësve dhe Vesa është përgjigjur duke na prezantuar për herë të parë motrën e cila duket një yll. Por kujtojmë se një ditë më parë Vesa mori një mesazh për Heidin ku një ndjekëse akuzonte se e kishte kopjuar me modelin e flokëve, ndërsa Vesa me prezantimin e motrës tregoi se ajo është e vetmja femër që ka kopjuar. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.